Në këtë hapësirë të intervistës, do të flasim për progres së raportin e Komisionit Europian lidhur drejt për së drejti me një ndër pika që nuk është bërë asnjë përmirësim dhe ajo është liria e shprehjes. Kam në lidhje të drejt për drejt me Skype Coloreto Cukali, kreu i Këshillit Shqiptar të Medias. Faleminderit që jeni drejt për së drejti në Ora News. Ju përshëndes, faleminderit juve që më ftoni. Në raport vihet në duke atmosfera e sulmeve verbale, fushata e njollosjes dhe efektet e frikshme ndaj gazetarve dhe nuk është përmirësuar. Sulmet e gazetarve nuk kanë rezultuar me dënime. Çfarë po ndodh me media në Shqipëri fillimisht? Më duket një gjë shumë e bukur që pra ky raport i progresit e tregon qartë se çfarë po ndodh. Pra problemet nuk janë të media, a i shumë sa që janë të dhunën dhe medias, e cila ose është institucionale, dhe aty përmëndet, përmëndet ndalimi gazetarve, nërko që raportojnë protestat për të ndjerin rasha, si kurse përmëndet edhe fakte ku janë agresuar, janë sulmuar gazetarë, dhe institucionet nuk kanë bërë asgjë. Pra kanë filluar hetimet, për në të vërtet, si që kanë dodur gjithmonë, nuk mbaj mënd një herë në këtë vënd, që gazetarët janë dhunuar, kanë filluar hetime, nuk keni dëgjuar ju që ka përfunduar në një nga këto hetime dhe janë gjetur ata njerëz dhe janë dhunuar. Pra, ndryshe nga që pretendon kryeministri vazhdimisht, e vërteta e medias është kjo që dhuna është në fakt në krah të kundërt. Nuk është media që po dhunon politikën apo të tjerët. Është në fakt e kundërta që politika dhe krimi dhunojnë media dhe korporatat. Pra kjo është realiteti i Shqipërisë. Dhe aty në progres raport ka edhe një moment ku kërkohet nga Shqipëria që të zbatoj kërkesat ligjore për transparencë të pronësimit dhe financimit medias. Dhe kufizimet në pronësi dhe transparencë për reklamat publike. Pra që janë gjitha përgjithësi ose të parlamentit ose të qeverisë. Sepse një pjesë e madhe e problemet medias lindë edhe nga mënyra se si financohen. Dhe ti nuk mund presësh nga media cilat marin reklama publike, për shëmbull, dhe thuhet në progres raport, dhe për shumë e qartë, ti nuk mund presësh që ajo media të mbroj publikun nga vendimet e dëmshme të qeverisë, për shëmbull, ose nga aksionet e dëmshme të qeverisë. Se një media që reklama publike. Faktën e nevojit e një transparencë, që nuk eksiston, kjo është dukshëm pra qitet në progres në raport. Dhe për kryeministrin Rama, kritikat për lirin e medias në këtë progres raport nuk qëndrojnë duke e quajtur lirin e shpifjes në nivellet më të larta dhe përshtatjen me të sa shqetsue se janë këto deklarata, ku më së miri pra është trajtuar në këtë progres raport problematikat që vinë lidhur me lirin e shprehjes. Progres raporti është një produkt i një analizët e gjatë. Unë mendoj që progres raportin përgjithësi është tolerant me Shqipërinë. Unë besoj që ka një lloj dashamirësie në Europë për ta mbajtur Shqipërinë afër dhe për t'i dhënë mundësinë të bashkohet Evropës. Por për tek kësaj vjen re dhe problematikat më së miri. Kjo puna e ky reagim i kryeministrit është besoj unë në vazhdimin e një fëmie të lënduar i cili pavarësisht se e di shumë mirë që ka bërë një faj, vërtet më të madhe që s'e kam bërë unë. Ose nuk është ashtu. Dhe më dhënë, nuk kanë rëndësi fare deklaratat e kryeministrit, sepse progres raporti nuk ndryshon nga deklaratat emocionalit të kryeministrit. Por unë mund them që vetë kryeministri është një shëmbull në gjithë veprimet që ka marrë, dhe në gjithë qasin e ti, është tashmë edhe shëmbull europian i një lideri autokrat kundër medias, pra që tenton të kufizoj gjithë veprimet e ti po t'i shohësh. Në pushtet, ishte ligjë antishpifje. Po, do të aprekni me dhe këtë, por pasi të përfundoni argumentin tuaj. Tani kemi këtë agjencinë e famshme të propagandës, pra kemi shumë momente ku ti nga veprimet e një lideri, kupton çfarë qasje e ka ky lider. Dhe është gjëja më kollajt, ne kemi parë me Trumpin, ne kemi parë me Putinin, ne kemi parë me Erdoganin, të cilët pushtetin e tyre autoritar dhe fakte që nuk shkojnë gjërat mirë në këtë vënd, ka një ego shumë të madhe për t'ja vënd vetës. Dhe gjëja më thjesht është të thuar që dikush tjetër ka fajnë. Dhe shumë e kollaj
ta kthesh gishtin ata që të kritikojnë. Këta kanë fajin, këta që më kritikojnë. Nuk e kam unë. Shqipëria është një vend i lulëzuar. Po këta gënjejnë. Këtu çdo gjë shkon mirë. Media shpif. Ne jemi të gjithë të lumtur. Ne jemi një vend ekonomikisht në shpërthim. Këta janë zinë realitetin. Dhe kjo psikologjikisht njihet nga psikologjia kur dikush kërkon ta vër fajin diku tjetër për të mbuluar ose duke mos dashur të pranoj apo të analizoj dështimet e veta. Por media nuk ka pse mban përsi për dështimet e një kryeministri apo të një qeverie, cila do qoftë kjo. Kështu që çfarë do gjë që thot kryeministri, e vërteta është aty në Progress Report. Dhe sa i përket ligjit anti-shpifjes, apo që gjersisht në opinionin mediatik është cilësuar si ligji i censurës, kryeministri sot ndoshta për të bazuar dhe në atë se çfarë është thënë nga vetë kryeministri në konferenci, siguroj se gazetarve se nuk është bërë asnjë hap përpara me ligjin e anti-shpifjes. A duhet i jemi mirënjohës kryeministrit për këtë, apo kjo ndodh për shkak presioneve brenda dhe jashtë vendit, ku shpeshherë Rama është akuzuar se por i kthen atë nenin famkeq të regjimit komunist, atë të agitacionit dhe propagandës? Unë besoj që në qovë se ne kemi arritur të mbajmë një minimum të lirisë së shprehjes, sepse për ta fituar lirinë, duhet bëjmë dhe shumë gjëra të tjera. Paktën mos së në mas ka shkriri sa kemi. Duhet ja din për nder vetën vetës tonë, pra juve si gazetar, punës që keni për ju, dhe duhet ja din për nder edhe presionit, si të organizatave dhe të medjave këtu brënda, po edhe atyre ndërkombëtare. Kryeministri është një gënjeshtar për vete, sepse dy ditë për para, tre ditë për para kur ishte, a e tha që do ta vjojnë punën me paketën anti-shpifje, duke kërkuar mbështetje nga SBE-ja për ta realizuar atë. Tani thotë që nuk kemi bërë asnjë për para. Në qoftë se nuk ka asnjë për atë paket, pse ajo paket vazhdon dhe gjendet në agjendën e punimeve të kuvendit Shqipërisë? Kjo është një pyetje. Në qoftë se këta janë tërhequr nga ajo paket, pse ajo është akoma në parlament? Dhe po them është në parlament, sepse është që në parlamentin monopartiak, ku majorancën absolute e kishte partia Zotit Rama. Pra ajo parti që kanë zirë këtë qeveri, e mbante, e futi aty dhe e mbanë aty. Kështu që kjo puna që ne nuk kemi, këto janë thjesht deklarata falso, neve duam fakte dhe tërheqje konkrete nga jo paket. Në qovë se kryeministri ka dëshirë dhe vullnet për të zgjidhur problemet që ka Shqipëria dhe klima mediatike, të paktën nga thrasë njerë dhe të nga dëgjojë. Unë nuk di në gjithë të vite, në 8 vite të qeverisës e ti, 9, sa po bëhen, unë nuk di njerë që të këtë thirur njerëzit e fushës e medias, apo dhe mediat, qovë dhe ato kritike, dhe ti pyesi, dhe ti dëgjoj. Kryeministri shkoj para disa ditësh në një summit të mbledhur nga të gazetarve balkanik, të mbledhur nga SBE-ja, shkoj aty, foli, dhe iku. Nuk ndëndi për dëgjuar problematikat që ngritë gjithë gazetarët nga Balkani. Shkoj atje, poli si unë, Goebbelsi, po t'ishtë ngritur nga barri. E krasoj median me nazizmin, fillojtë sërmonte, ka shpikur dhe një term të ri që është liria shpifjes. Dhe po e përmënd lartë e porë, sepse potenton të kryoj të klime e lirisë e shpifjes. Kur është njëri u i fundi që do të krasi për lirin e shpifjes? Sepse liria shpifjes, a i duhet a filloj shëmbullin kundër liri shpifjes nga vetja vetë. Një kryeministër i cili ka bërë një fushat të tërë të ngritur mbi ofendime dhe shpifje ndaj tjerëve, ku i thoshte njërit kandidat pianec, e ku di unë, dhe nuk ka sjell asnjë provë për këto. Pra që kryeministër që imbuluar nga imuniteti politik, vetë mund të flasë çdo gjë, kur shkon në parlament, a i mund shpif për këdo, dhe është imbuluar është me imunitet e jetje. Pra a i vetë mund të shpif. A ma lirin shpifje pas kemi në tjerët. Që unë them që problemin në të vërtet filon të këzyra ti, të kënjërzit e ti, dhe të këmetotat e ti. Por në që ose kryeministri vërtet ka dëshirë të zgjidhim disa problemet medias, që ose i ka për turp të naftoj, ose ka për siklet të bëjë hapin e parë, mund të bëjë unë dhe të aftoj unë.
zoti kryeminister, të ftoj të ulemi dhe të flasim për problemet e medias, ku ti vetëm do të dëgjosh ato që ne kemi për të thënë. Meqense ty të kemi dëgjuar vazhdimisht. Dhe i bie në të njëjtën vrim fyllit prej shumë vitesh. Pra, atë melodi e kemi dëgjuar dhe Europa ta bëri të qartë që ajo nuk është europiane. Kështu që ulu dhe dëgjo se çfarë kemi ne për të thënë dhe cilat janë problemet. Dhe një pjesë e problemeve, siç thash, janë identifikuar edhe në progress raportën. Për shembull, që është, siç thash, është konflikti i interesit, një problem shumë i madh. Mediat nuk mund të shërbejnë publiku dhe nuk mund të jenë të ndershme në qovë se nuk ka ligje që duhet i bëj këj parlament, duhet i shbrej tjetë, duhet i bëj këj tjetë, ligje që të ndajnë qartësisht konfliktin e interesit. Njëri nuk mund të ketë dhe media, nërko të marri dhe bizneset përfitoj me antë bizneseve ti kontrata me qeverin. Nuk mundet kjo. Këtu duhet bërë një ligjë. Jo për paketat që thotej. Ligjë për konfliktin e interesit. Ku mishte ti biznesmen, le të jenë miq dhe le të hanë dreka draka. Por nuk mund edhe të marrin para dhe kontrata me shtetin dhe përfitime nga shteti dhe le ndërtim të marrin dhe ndërkohë të kenë dhe media që bëjnë fresë qeverisë çdo ditë. Kështu që e ftoj edhe një herë kryeministën të ulemi dhe të na dëgjojë një herë, meqense s'na ka dëgjuar kurrë. Do dëgjojm vetëm nga halli ato që thotë Europa përmes progress raporteve. Dhe me qënë se jemi tek propaganda, si e shini krimin e agjensisë medias nga qeveria e përmëndëme dhe pak më herët, qëfar do thot krimin një agjensie të tjilë? Kjo agjensi... Agjensia nuk sjell asë një gjë për të mirë, sidomos në një vend si Shqipëria. E para shqyrë që në këtë konferencën për shtyp të sotmen, ishte edhe BEA, dhe u detyruan të ftohen sa gazetarë, se po ta kishë organizuar vetëm kryeministri, nuk do kishë njëri për të bërë pyetje atje. Sepse kjo është niveli transparencës që ofron kryeministri. Kur bën konferenca shtypi, dhe kur i organizon vetë, zgjedh me gisht disa kush do vi dhe kush nuk do vi. Çka është totalisht demokratike dhe është totalisht në dëm të lirisë. Së shtypit edhe të informimit. Çdo media ka të drejtë të ketë gazetarin e vet atje për të bërë gjitha pyetjet e mundshme. Por shqyrë që kishte dhe u bën pyetje, dhe përgjigja kryeministit ishte që ky mekanizëm, pra kjo propaganda, do të transparencën e çdo institucioni ndaj medias. Këtu ka një nonsens. E para, ky organizëm ekziston. Është komisioneri për të drejtën e informimit. Dhe është teorikisht i pavarur, supozohet të jeti pavarur. Atëherë, pse duhet kemi ne një organizëm tjetër që dublon rolin e komisionerit, që është shumë i qartë në ligj, i cili ka për detyrë pikërisht të transparencën, të garantoj medjave, transparencën e institucioneve ndaj medjave. Pse duhet kryeministri të ndërtojë një ministri, një agjenci po që është në nivel ministrie, për të bërë pikërisht të punë dhe për ta dubluar? Pra, nga një komisioner që është i pavarur me ligj, kryeministri thotë, "Këtë punë do ta bëj unë, po të varur nga unë, nga një agjenci që varet nga unë." Pra ju e cilësoni ngritje të një ministrie. Po përderisa drejtori i saj është në nivel ministri, si kryesh ministri. Ai vetëm çdo emri mund ta quajë edhe shoqat po deshën. Pra jemi përballë faktit që kryeministri po tenton ngritjen e një ministrie të mirëfill propagande në Shqipëri. Sigurisht. Dhe po dublon, si që thota i vetë, po dublon rolin e komisionerit, që është, duhet ishte dhe është i pavarur. Pra nuk ka nevoj për këtë organizëm Shqipëria. Kemi ligjë, kemi dhe komisioner, dhe kemi të pavarur. Nuk mundet kryeministri thotë ashtu, e bëjun më mirë. Sepse nuk mund t'ja lëm, është një lloj si të kërkosh nga hajduti që të bëjë transparencën e hajdutit, ose nga hajduti të kërkosh që të ruaj shtëpitë e lagjes se mos viti vjedhin hajdutët e tjerë. Jo, nuk mundet që të ruhet nga hajdutët një shtëpi për të vjedhur. Sikurse nuk mund të mbrohen mediat, të cilat verifikojnë qeverinë, transparenca të mbrohet nga vetë qeveria. Kjo nuk mund të ndodhë dhe kjo nuk ndodh praktikisht. Sepse edhe në këto kushte që jemi, duke pasur një ligj shumë të mirë, duke pasur edhe një komisioner, puna nuk bëhet dhe transparencë nuk ka. Imagjino shtimin edhe të një filtri tjetër, komplet të varur, sepse agjencia është e varur nga kryeministri. Pra shtohet një filtr i varur nga kryeministri. Pra transparencë është ajo çfarë do kryeministri ose
ministrin e pjali kësaj ministrie të propagandës. Dhe këtë europianët e kuptojnë shumë mirë dhe kanë dalë organizatat më të mëdha të Europës. Po, gjashtë organizatat ndërkombëtare për lirinë e medias. Edhe pse kryeministri sot tha që jeni duke i mbushur botën me lajme falso. Sigurisht, armiqtë e brendshëm në bashkëpunim me armiqtë e jashtëm. Kjo është frym e njohur, kryeministri një mirë se është rritur në kohën e komunizmit dhe ka thitur arjen e propagandës që atëherë. Më duhet të them që ERTV-ja ti është thjesht një reinstalim i zërit të popullit asaj kohe. Dhe strategjia më mirë është të gjesh fajtor. Ne kemi armiqtë të brendshëm, ne kemi dhe armiqtë të jashtë. Armiqtë të jashtë. A thua se ata nuk kanë mundësi të lexojnë dokumente dhe të përkthejnë vetë. Vendimi i qeverisë për krimin e kësaj ministrie është përkthyer nga ata vetë dhe ka shkuar pikërisht tek ata vetë. Nuk ka nevojë të shpifi njëri për këtë gjën. Vendimi është aty, përkthej dhe lexojnë. Kanë ekspert, specialistë dhe kuptojnë çfarë është, shumë e qartë çfarë është ai vendim. Dhe shumë e qartë në vendim se çfarë gjë e po ndërtohet. Nuk ka nevojë të bëjë një njeri. Nuk ka nevojë të shpifim ne për këtë. Nuk ka armiqtë të brendshëm. Ka vetëm rezistencë të brendshme ndaj instalimit të një diktature të vërtet mediatike. Pra të një diktature, po them, mediatike, e cila do të kontrolloj çdo detaj të shpërndarjes informacionit edhe të çfarë thuhet dhe përmes kësaj ministrie. Pra çfarë thonë njerëzit në Facebook apo në Instagram. Do kontrollohet çdo kush. Kush tha, pse tha, si e tha, me çfarë e tha. Dhe europianët mund t'i bësh për hund lesh një herë, po jo, nuk besoj se mund t'i sjellësh vërdall gjithë jetën, sepse nuk janë as budallënë sa mund të duken. Dhe par kjo si një ndër çështjet e integrimit në Bashkimin Evropian, integrimit të vendit në Bashkimin Evropian dhe gjitha këto fakte që u analizuan në studio. Si e shihni, sa e vështirë do të jetë që kjo pikë e cituar në Progres Raport ketë një finalizim ose një progres? Me gjërat janë pak a shumë të qarta. Europa ka vënë disa pika, disa ka vënë vijat kuqe. Disa pika që duhen ndrequr patjetër. Me sa kuptoj unë, europianët kanë plan të tolerojnë korrupsion e tjerë tjerë. Direkt e sepse ndoshta strategjia është që sa më afër Europës jemi, aq më shumë ata do kenë mundësi që të ndihmojnë për të përmirësuar këto. Po ka disa pika me të cilat nuk do hyjmë në Europë. Dhe shkelja e lirisë informimit. Si do ta quaj kryeministri lirë shpirti, të vërtet çfarë lloj termi që të doj, nuk e sheh derën e Europës. Me atë paketën antishpifje nuk e sheh derën e Europës. Ja kanë bërë më se të qartë. Të thot, vetëm na lodh kot, vetëm konsumojmë ajër kot. Harxojmë kohën e njerëzve kot. Ja kanë bërë të qartë. Ajo është vije kuqe me strategji të tilla kundër medias. Nuk e sheh derën e Europës. Është shumë e qartë, nuk e di kush duhet shkojë dhe t'ia thot tjetër, dhe i thot, lëri këto, bëj diçka për Shqipërinë. Përpiqu të bësh diçka të mirë dhe të ndërtosh diçka në këtë vend. Boll më me forma kontrolli. Pra duhet dikush që t'ia thot. Dhe gjitha këto janë forma kontrolli, siç është dhe kjo. Kuqe, mos e tolerojnë. Sepse Europa ka parë mirë se ç'ndodh kur lider autokrat. Ka ndodhur dhe brenda Europës. Kontrollojnë median. Ka ndodhur në Hungari, ka ndodhur në Poloni. Pra, ata kanë kuptuar shumë mirë se çfarë dëmi i vjen të, jo vetëm Shqipërisë, por rajonit, por gjithë Europës nga çështjet të tilla ndaj medias. E qartë, unë ju falenderoj që ishim së bashku drejt për së drejti, Isukali, për të zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit për kohën. Mirë, të nderuar teleshikues, përfundojmë këtu këtë hapësirë informative. Unë ju falenderoj që na ndoqët bashkë, mirë takofshim.